Si qenin e djeni, Partia Demokratike në bashkëpunim me Shoqin Civile nesër organizoi një protestë në Tiranë në bashkërendim të punës edhe Partia Demokratike Dega Shkodër është ka të disa ditë që merret në organizimin dhe që kena një pjesëmarrje shumë të kënaqshme në protestë. Të gjithë kryetarët e grupit seksioneve, anëtarët e kryesisë janë duke punuar në për zonat e tyre, duke njoftuar të gjithë ato që kanë shumë arsye për të qenë pjesë e protestës. Ka 1.000 arsye si duhet që në veçanti qyteti Shkodrës për të qenë pjesë e protestës. Kemi kriju mundësin që të nisna me autobuza dhe me furgona nga vendi nisjes është Teatri Migjeni. Në orën 15, bëhet nisja aty e organizume. Bazë të raportimeve, grupeve të terrenit që kemi ne, bëhet fjallë që nga Bashkia Shkodrë të ulltojnë rreth 1.000-1.200 persona.